Pyetja tjetër thotë, kam një pyetje, një problem që më duhet një këshill nga ju. Jetoj jashtë shtetit dhe jam e martuar me një sirian. Kam filluar të praktikoj fen islame dhe dua që të vendos mbulesën. Mirë po prindit e mi më ndalojnë këtë gjë në mënyrë absolute dhe me thonë se nëse bëjt diçka të tilë, ata nuk do të më hapin më derën e shtëpisë. Ata janë kundër që unë të falem dhe ta praktikoj fen, edhe pse vetë janë musliman, por jo praktikues të fesë. Ju faleminderit, Allahu ju shpërbleft. Amin. Është edhe një pyetje e ngjashme me këtë. Thotë, baba jem ma ofendon mjekën deri sa të reagoj si zakonisht, i bërtas dhe i hidhrohem. A e kam gabim për këtë gjë që e bëj? Përgjigja për këto dy pyetjet është kështu. Fillimisht, themi Allahu i udhëzoft ata prind, të cilët me të vërtet bëjnë gabim të madh kur i shohin fëmijët e tyre, pasardhësit e tyre që fillojnë ta praktikojnë fen islame. Nëse të gëzohen ata dhe t'i falenderojnë dhe t'i nxisin që ta praktikojnë fen, ta falin namazin, ta vejnë hijabin, ta lëshojnë mjekrën, ata i dhrohen dhe ndoshta i presin edhe lidhjet familjare me të afërmit e tyre, me njerëzit që i dojnë më së shumti. Pa dyshim se këta prindë kanë gabim dhe lutemi për ta që Allahu Azza wa Jall t'ua falë dhe t'i udhëzojë në të mirë. E dyta, themi se ju që jeni sprovu, ju të rritë që jeni sprovu me këta prindë, duhet të vazhdoni në rrugën tuaj, pra ta falni namazin, në këtë rast ta vini hijabin, ta lëshoni mjekrën, sepse gjitha këto janë obligime të Allahut subhanahu wa ta'ala. Pra janë urdhra prej Allahut apo prej pejgamberit alayhi salatu wa salam, të cilat duhet të praktikohen. Pejgamberi alayhi salatu wa salam thot la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, nuk i nënshtrohemi apo nuk i respektojmë krijesat në ato gjëra që mund ta hidhrojmë apo të i shkelim ligjet e krijuesit. Kështu është kuptimi i hadithit pejgamberit alayhi salatu wasalam. Pra, vazhdoni ju në praktikimin e këtyre gjërave edhe të tjerave. Mirë po nga ana tjetër, të silleni mirë me prindrit tuaj, edhe pse ata sillen vrasht dhe keq me ju. Ju në asnjë mënyrë nuk bën të silleni keq me ta. Pra, kur vjen në çështja që ju urdhëron, që ju urdhërojnë të ju bëjnë diçka të ndaluar, ju vetëm në atë çështje nuk ju bindeni atyre. Ndërsa për gjëra tjera duhet të u bindeni atyre, të silleni po e them me theks këtë, të silleni edhe më mirë se sa në kohë normale. Që të zbuten ata, që ta kuptojnë se udhëzimi juaj ju ka bërë juve edhe më të mirë, edhe më të afër ndaj tyre, edhe më të dashur ndaj tyre. Pra, silluni sa më mirë me ata dhe luteni Allahun subhanahu wa ta'ala që Allahu t'i udhëzoj. Luteni Allahun në momentet ku pranohen duat, bëjeni një vepër të mirë dhe pas asaj vepër të mirë, luteni Allahun azza wa jall t'i udhëzoj ata. Sidomos kur prindrit janë muslimanë, ata ndoshta mendojnë keq se kanë fituar një bindje të gabueshme ndaj jush, ndoshta edhe nga frika se ndoshta do të bëheni terrorist apo do ta teproni me fe, i bën ata që të friksohen dhe ju kërcënohen apo ju bëjnë shantazhe të ndryshme. Pra, lutuni për ta, lutuni edhe për veten tuaj, që Allahu Azza wa Jalla t'ju ndihmojë.